Të dashur miq, mos harroni të bëni subscribe në kanalin ton. Faleminderit. Ky diskutim i Olsit në Big Brother VIP ka qenë arsye largimit të tij. Largimi i papritur i Olsit Bylykut nga Big Brother VIP nxiti mjaft kuriozitet tek publiku. Ai u eliminua mbrëmjen e së shtunës pasi nominimi që u hap për të gjithë banorët. Aktori u pa mjaft i habitur pasi u përmend emri i tij për t'u larguar nga shtëpia, ndërsa deri më sot nuk ka ardhur ende një reagim prej tij. Madje ai nuk u paraqit as në Big Brother Fan Club. Mirpo ditën e sotme në rrjet po qarkullon aludime për sa i përket arsyes si solli eliminimin e tij. Ndjekës të shumë të shkruajnë në rrjetet sociale se largimi i Olsit ka ardhur pasi në diskutime të ndryshme në përshtëpi, ai ka reklamuar disa herë producent dhe studio të ndryshme, diçka që nuk është e lejuar. Dikush shprehet se e ka ndjekur programin për gjatë gjithë ditëve dhe e ka dëgjuar disa herë Olsin të reklamojë producent dhe studio. Në replikat mes komentuesve ka dhe nga ata që shprehen se një tjetër arsye mund të jetë se nuk ka folur për të dashurën e re. Jepni mendimin tuaj, cila mendoni se është arsyeja e largimit të Olsit nga Big Brother VIP, pasi gjithë publiku nuk e priste largimin e tij. Dhe mos harroni të bëni subscribe në kanalin ton për lajme të tjera.